Getinjo tallet me Bleron për mes trasgjinores e Dona James. Pas Bleros në Big Brother VIP Kosova 2 futen edhe plot konkurent të tjerë personazh të njohur të Kosovës, por jo vetëm. Mes tyre është dhe një trasgjinore, e Dona James, e imri vërtetis së cilës është kujtim shehu. Me njerë pasyrje se e Donës ka ndërhyr dhe Getinjo duke u talur me artistin shqiptar. Blero, kësaj here mos dështo është prehurej. Ky reagim vjen si një thumë për Blerën pasi vitin e kaluar ajo u nda nga gruaja e tij afrona Dika e më pas bëri buj me një tjetër romans të re, por dihet tashmë që edhe këtë herë ai e ka një shans.